që është personi akseptor. Pra, ai që e merr, sepse ne dëgjuam për shembull i vetmi shtet sot për sot i cili kreu transplantin e mitrës me atë sistemi robotik Da Vinci, sepse sot pikërisht për transplantet kryen mend vetëm me sistem robotik. I vetmi sistem robotik që ekziston është Da Vinci Robotic System. Ai është më precizi. Suedia sot, domethënë, kreu transplantin e mitrës nga pacienti donor në pacientin akseptor. Okay. Perfekt. Do të thonë nuk di si shkoj, është shumë mirë. Erman, ai pak informacion mos ajo, ajo ka pikërisht për mesadion 2-3 muaj që është realizuar, domethënë dhe këto patën marrë si inovacion sepse pikërisht pra për shtatja me organin ishte shumë e mirë. Nuk kishte domethënë si në atë efekt. Ishte familjar pra nga nëna të vajzës. Të përshtatesh të bësh transplant organe, realisht është e mirë që ti jetë pikërisht pra nga persona të cilët rrjedhin nga e njëjta familje, nga e njëjta brez, nga e njëjta gjeneratë trup familjar. Por nga nëna të vajza. Po, ndërsa pra vetëm nga nëna të vajza. Transplant